Ergita Maltezi, vajza e kryetarit Partisë Demokratike Sali Berisha, ka hedhur poshtë akuzat e spakut ndaj ish-kryeministrit e ndaj bashkëshortit saj Amar Bormaltezi. Në një konferencë për shtyp së bashku me avokatët e familjarëve të saj, Ergita Maltezi deklaroi se prokuroria e posaçme deri më tani nuk ka gjetur asnjë shkelje të ligjit. Akt akuza është një dekorat për Sali Berishën sepse ka bërë vettingun 30 vjeçar të pasurive të tij dhe të familjes tij. Dhe nga ky veting rezulton se Sali Berisha nuk ka shkelur kur ligjin gjatë gjithë ushtrimit të funksioneve që ka pasur dhe nuk ka pasur kur përfitim të paligjshëm. Nëse do të kishte pasur, sot do të ishte në gjyq për këto shkelje apo përfitime dhe jo për tokën e gjyqes si Amar Bormaltezit. Të mërkurën spaku ka ftuar kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha dhe avokatët e tij të paraqiten për të firmosur mbylljen e hetimeve, por me sa duket ish kryeministri nuk do të shkojë. Kuptohet që vendimin përfundimtar e merr Berisha dhe Maltezi, po nga diskutimet paraprake me avokatët, ata kanë sugjeruar që nuk është e nevojshme pjesëmarrja e tyre në këtë seancë të mbylljes së hetimeve. Gjatë konferencës me gazetarët, vajza ish-kryeministit Berisha akuzoi spakun jo vetëm për ndikim politik, por edhe për lidhje me element kriminal. Ajo që dihet nga të gjithë, besoj edhe nga gazetarët, është që gjyqtar dhe prokuror të spakut, 17 veta, rezultojnë në dosjen e enkroçat të përfshirë. 17 veta nga gjyqësori special, përveç të tjerëve. Pre momentit i izolimit të babait të saj, ish-kryeministi Sali Berisha dhe bashkëshorti Amar Bormaltezi, Ergita Maltezi ka dalë shpesh në konferencë me gazetarët për të sqaruar të vërtetën e familjes së saj në raport me akuzat e ngritura nga spaku për çështjen e ish-kompleksit partizanit.